Qytetarëve francezë kërkohet të reduktojnë përdorimin e energjisë në muajt dhe javët e ardhshme për të shmangur rrezikun e shkurtimeve gjatë dimrit. Presidenti Emmanuel Macron thotë se nevojitet një përpjekje vullnetare, por planet racionale po përgatiten për çdo skenar. Si nous savons collectivement nous comporter de manière plus sobre et nous savons faire. Nëse të gjithë sillemi më racional dhe kursejmë energji kudo atëherë nuk do të ketë ndërprerje kufizime të energjisë. Si nous avons un hiver très froid. Objektivi është që nëse kemi një dimër të ftohtë, mund të arrijmë atë nëse dimë se si të ruajmë 10% të energjisë. Environ c'est 10% d'économie d'énergie. Si pjesë e solidaritetit europian, Macron tha gjithashtu se Franca po përgatitet të dërgojë gaz në Gjermani në këmbim të energjisë elektrike. Kjo vjen pasi Rusia ndaloi rrjedhat e gazit. Presidenti i EK-s Ursula von der Leyen në një postim në rrjetin social Twitter shkruan se Komisioni Europian po përgatit propozime për të ndihmuar familjet dhe bizneset në nevojë për të përballuar çmimet e larta të energjisë. Dhe me shumë mundësi do të vendosë një kapak në gazin e tubacionit rus, duke mbështetur prodhuesit energjisë elektrike që përballen me sfidat e likuiditetit. Miqtë Gjermania, e cila është ndër anëtarët më të rrezikuara të bloku ndaj furnizimeve me gaz rus, ka thënë se do të mbajë në gatishmëri dy centralet bërthamore. Deswegen ist die für mich richtige Konsequenz aus dem gesagt. Për mua përfundimi i duhur për të dalë nga kjo sfidë është se duhet të mbajmë opsionin e energjisë bërthamore pas përfundimit të ciklit normal të termocentraleve bërthamore dhe se duhet i vendosim dy termocentralet bërthamore në Gjermaninë jugore. Ato mund të përdoren sërish ose do të vazhdojmë të përdoren nëse situata kërkon që edhe ne duhet të privojmë veten nga kjo mundësi. Ndërsa Europa fajson luftën e Rusisë në Ukrainë për krizën energjetike, Kremlini thotë se sankcionet perëndimore janë arsyeja e vetme pas vendimit për mbylljen e gazsillësit Nord Stream 1, pasi nuk mund të marrë pjesët e mirëmbajtjes për ta rregulluar.